Partitë e shumicës parlamentare kanë parafruar qëndrimet për ndarjen e pozicioneve udhëheqëse në trupat parlamentar, ndërsa ditëve në vazhdim, pritet që të finalizojnë edhe propozimet konkrete të dorëzojnë për miratim në seancë plenare. BDI, si pas kësaj marrëveshje, do të udhëheqë Komitetin për Marrëdhënie ndërmjet bashkësive, si dhe tre komisionet të tjera, për të cilave vetëm për një ende nuk ka marrëveshje me partnerin e koalicionit dhe partitë të tjera. Do thonë, simbas ndarjes, simbas koeficientit, mbas numrit të deputetëve, janë ndarja është nga 8 komisione do udhëheqen nga 2 grupet parlamentare VMRO LSDM. Ne do udhëheqim me 3 komisione, po ashtu do udhëheqim edhe komitetin parlamentar, do thonë 4, ndërsa opozita shqiptare do udhëheqet me 2 komisione. Ne do udhëheqim me komisionin për çështje kushtetuese, me kub me default, domethënë udhëheqet kryetari i parlamentit zoti Tala Xhaferi. Do udhëheqim me komisionin e shëndetësisë dhe komisionin e arsimit ose për çështje europiane, domethënë që ka mbetë dilemë që zgjidhet këto ditë dhe ato duhet të kalojnë në seancën parlamentare. Në deklaratën e dhënë për media në ambientet e kuvendit, pas ndarjes së çmimit 8 shtatori, Mexhiti tha se nuk kanë problem për caktimin e drejtuesve të kuvendit dhe pret që propozimet të miratohen pa ndonjë komplikim.